Portali Qendra për Studime Islame, një mundësi më shumë për të shtuar një njohuri tuaj mbi Islamin. Të gjitha emisionet e Peace TV-s. Qindra video ligjërata nga hoxhallar më të njohur nga trevat shqiptare. Audio arkiva më e madhe ligjëratave islame në gjuhën shqipe. Këndi i pyetjeve që ju i adresoni. Mundësi për të shikuar emisionet drejt për drejt. Na vizitoni në www.qsivizgs.com.